Dashëmi, selam aleikum, mirë se shihemi në emision e përjavshëm Rëfime Profetike. Rëfimi I sotën do të jetë mbi Xhurexhin, një adhurues I cili ishte shumë përkushtuar në adhurimin e tij, veçanërisht në namazin e tij. Mirë po, çfarë ndodh me këtë person të përkushtuar namazin e tij, kur nëna e tij I kërkon diçka dhe më pas historia vjen për të nxjerrë mësime dhe dobi, për të dëgjuar historinë dhe për të kuptuar dobitë e kësaj historie. Pse Zoti profeti I selam t'ia u tregon të shokëve të tij dhe përpasoi ta dëgjojmë të gjithë ne besimtarët deri ditën e gjykimit, do të kemi shpjegimin dhe prezantimin e Hoxhës nderuar Ahmed Kalaja. Kur selam aleikum se vini. Selam aleikum, mirë se gjetëm. Si është historia fillimisht Hoxh? Historia e Xhurexhit faktikisht tregohet nga sahabiu I nderuar Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, I cili tregon se një ditë profeti sallallahu alajhi wasallam tha ndër fëmijët që kanë folur në djep dhe përmendi pikërisht rastin e fëmijës I cili folin djep dhe në këtë rast kemi të bëjmë me atë që quhet djaloshi I Xhurexhit ose fëmia I Xhurexhit. Faktikisht profeti Alayhiselam sqaron dhe thotë, Xhurexhi ishte një adhurues I njohur ndër popullin e tij, pra në popullin e tij ishte shumë adhurues I njohur. Dhe ai shpesh herë për të adhuruar Zotin largohej nga qyteti dhe vendosej si më thënë në një kodër, në një mal. Ati kishte ngritur një kacolle dhe rrinte falë dhe asketizmi dhe lutje. Dhe shkputje nga rutina e përditshme. Po. Një ditë, ndërkohë që po falej, pra po kryente faljen e tij, e thret emra e tij. Dhe ai në ato momente, siç ishte namaz, mendoi, namazi apo nëna. Pastaj tha po mbaroj gjithmonë me vete, po ja përparësi namazit dhe ti përgjigjem nënës. Nëna e thriti prap për herë të dytë dhe ky prap sikur I erdhi zorra apo ju duk gjë rënd kupus ta ndërpres namazin dhe tha po e mbaroj namazin pastaj ti përgjigjem nënës nëna e thirri për herë të tretë o Xhurexh edhe ai prap tha ja sa ta mbaroj me vete gjithmonë dhe e mbylli namazin e tij dhe pastaj u përgjigj nënës ndërkohë që nëna përpara se ky të mbyllte namazin edhe të mbaronte lutjen tha Zoti të sprovoft me një femër të përdal Pra një lloj mallkimi nëse më si një lloj bedoje, një lloj lutje kundër tij, domethënë një lloj mallkimi. E rëndësishme kalon një kohë dhe një grua akuzohet në atë popull se ishte domethënë e përdal dhe se ajo kishte bërë një fëmijë jashtë kurore. Si të arsyetoi se cili është babai I fëmijës, tha me që Xhurexhi është adhurues njëri që është larg njerëzve, po ja hedh Xhurexhit. Edhe tha, djali është I Xhurexhit. Kur kam qenë një ditë në mal atje, kalova nga kacollja e tij dhe mbeta shtatë zënë me të. Kur njerëzit e dëgjuan fjalën e saj, shkuan te kacollja e tij, e gjuajtën me gur dhe e prishën, e shkatruan dhe e morën Xhurexhin në mënyrë që zbatohej mbi të ligji, kodit penal mbi marrëdhëniet, le të themi jashkurore. Kur sollën ai habitet I thot asaj në syt njerëzve tim ke parë mua ndonjëherë po I thot kam parë tek ajo gacollje lart thot po unë nuk kam parë ty asnjëherë thot jo jemi parë thot atje ky thot është babai I fëmijës thot Xhurexhi mund ta sillni fëmijën këtu dhe e sollën fëmijën atë Xhurexhi në syt njerëzve I drejtohet fëmijës I thot kush është babai yt I vërtet e ishte fosh një si nuk fliste po ishte si më thonë pelena A I tha, baba im është bariu. Dhe u këthuje prapë në gjendin e ti, fëmija. Nëmër është që njerëzit u mahnitën nga kjo mrekullit e themi, kënderim që Zoti I bëri këti adhuruesi, dhe I kërkuan ati ndjes dhe falje, dhe si shtuat në hadith I than, a në lejo që ta ndërtojmë ka solën për floriri. Pra, për të risa ndodhë kjo gjë, dhe më tonë se kjo njerë që ka pozitë, me vlera shumë të më datë të Zoti, kjo ta jo, ma këthe një ka solën ashtu si qishte.
dhe u ju kthye prap për kushtimin dhe adhurimin të Zotit. Pra gjitha ndodhi tek nëna, pra mërzitja e nënës, padurimi i saj. Ndërkohë shpesh ju ndodh dhe ju besoj që ju vin djem të rinj, të cilët janë duke u falur dhe prindrit ndoshta nuk e kuptojnë këtë pjesë të ibadetit dhe mërziten pse djali vet nuk i kthen përgjigje kur është duke u falur. Çfarë përgjigje i jepni ju këtyre djemve, të cilët nëna apo prindi në këtë rast i thret për diçka dhe ata janë duke vazhduar adhurimin. Pra, cili do ishte, si thua, veprimi i duhur i Xhurejt? Faktikisht namazi është dy llojesh. Namazi farz, i cili nuk ndërpritet vetëm nëse rrezikohet jeta e personit që falet ose jeta e dikujt tjetër. Në këtë rast lejohet ndërprerja, përndryshe nuk lejohet ndërprerja, ose është diçka e nevojshme që nuk mund zgjidhet pa lëvizjen e tij. Ndërsa nëse namazi është nafile, pra adhurim vullnetar, pra falje vullnetare, jo obligative, fakultative, atëherë në këtë rast njeriu mund ta ndërpresë edhe pa arsye, e jo më kur ka një arsye siç është rasti i nënës apo diçka tjetër. Ndërsa për sa i përket farzit, farzi nuk lejohet vetëm nëse rrezikohet jeta. Farzi janë 5 kohët e namazit gjatë ditës. Po, 5 vakte, domethënë, nuk bën që ndërpritet vetëm nëse rrezikohet jeta e dikujt ose jeta e tij ose është diçka që nuk mund veprohet pa lëvizjen e tij, po nuk është kusht që ta ndërpresi. Për shembull, është duke falur farzin, le të themi, dhe bie dera. Në këtë rast nuk mund të hapet dera vetëm se me lëvizjen e tij, dhe personi që është jashtë derës insiston, siç mund të jetë rasti i prindit ose i vllajt ose i fëmijës, atëherë në këtë rast i lejohet njeriu që të lëvizë, të hapi derën edhe pse është në farz. Ose kur rrezikohet jeta e tij, siç është për shembull hadithi që thotë, nëse shihni gjatë faljes qarprin ose akrepin, goditini edhe nuk prishet namazi juaj. Pra, sepse rrezikohet jeta, pra bëhet fjalë për rrezikun e jetës, ka rënë flak ose ti je duke falur farzin për shembull dhe fëmia shkon dhe loz me korrentin ose merr një thik apo diçka të dëmshme të rrezikshme. Në rast absolutisht lejohet lëvizja. Ktu bëhet gjithmonë në farz, ndërsa në sunete ose në namazet nafile vullnetar absolutisht lëvizja është shumë më e toleruar. Po edhe ndërprerja e namazit është shumë e toleruar, sidomos kur bëhet fjala për prindin, kur bëhet fjala për një prind i cili ndoshta ose nuk e din se po falesh, ose nuk din rëndësinë që ka falja. Për këtë arsye, domethënë hadithi është një mësim për të gjithë ne që nëse jemi në një falje apo në një adhurim vullnetar, cili do qoftë ai adhurim, dhe ky adhurim bie ndesh me kërkesën ose dëshirën e prindit, ne duhet t'i japim përparësi dëshirës së prindit. Pra pavarësisht se, domethënë, po na ndërpret dhe po bëhet sebeb që ne shkëputemi nga një adhurim apo nga një falje apo nga një punë tjetër e mirë, përderisa dëshira e prindit është kjo mos bëhet, nuk duhet bërë. Përveç se nëse kemi të bëjmë me diçka që është obligative dhe detyrë. Pra, kur ne themi se në Islam renditja është i pari prindi mbas Zotit, kjo nuk është një fjalë që thuhet, domethënë, thjesht teori ose fjalë. Jo, kjo është e vërtetë dhe urdhëron një shembull se si Zoti i Madh dha një ndëshkim një personi dhe pranoi lutjen e nënës kundër tij sepse nuk i përgjigj. Me të vërtet nuk e vuri prindin të dytin në renditje ose të parin mas Zotit, sepse Zoti vet ka lënë tolerancë. Pra për adhurimet fakultative, për adhurimet vullnetare, ai vet e ka lënë këtë tolerancë. Kështu që njeriu nuk duhet të bëhet, domethënë, si më thon, më i ditur se Zoti për fenë e Zotit. Pra përderisa Zoti thotë në adhurimet vullnetare ka tolerancë, atëherë edhe ne duhet ta tolerojmë. Por mund të tregojmë më xhelose se veçë për këtë rinjë dhe prindërve tyre për shkak që nuk e dinë rëndësinë e namazit. Edhe të rinjë, domethënë, duhet mësojnë këtë dallim mes namazit obligativ dhe namazit vullnetar dhe prindërit normalisht, domethënë, është mirë që të vijë në dieni se fëmia nëse është duke u falur, është mirë që mos shkëputet. Gjë tjetër që është shumë e rëndësishme është fakti që prindërit duhet të jenë shumë të kujdesur kur luten kundër fëmijëve të tyre. E pikërisht këtu duhet të theksoja, domethënë, si u pranua kjo dua e cila në faktikisht është një lloj, sa mund të themi, është një lloj padrejësie që bë Xhurejxhi. Pra, a duhet t'rregohemi ne si fëmijë shumë të kujdesshëm me prindërit tanë se ndoshta i mërzisë ndonjëherë dhe ata dalin nga natyra e tyre dhe bëjnë lutje apo dua? Po, ne kemi dy gjëra, domethënë, dy gjëra në këtë hadith. E para që ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe mos i mërzisim, edhe nëse preteksti i mërzitjes tyre mund të jetë diçka që ka të bëjë me fen. Pra, të mundohemi që mos i mërzisim. Përveç se prindrit kalojnë në ekstrem, duan që ne dalim prej besimit, duan që ne të lejmë faljen totalisht, duan që ne, domethënë, mos aplikojmë fen dhe besimin në jetën tonë. Kjo është çështje tjetër. Në këtë rast nuk i bindemi,
ama I respektojmë, I nderojmë, si që thotë Zotin Kuran, nëse ata mundohen që ti të kalosh në një zyrtari, pra të lësh fenë dhe besimin, në një zyrtari mos ju bindë atyre, ndërsa për çështjet e tjera, respektoj dhe duaj fort. Pra, Zoti më tregon atë kufirin dhe virën ndarëse që ne duhet të kemi në raport me prindrit tanë. Mirë po kjo nuk në përjashton që ne t'jemi po fëmi me këta prindër të sjellshëm, të edukuar, respektuos në çështjet e tjera cilat nuk janë çështje fetare. Pra ne duhet t'jemi shumë kujdesshëm. Shi, domethënë sa Zoti e merr në konsiderat atë ofshamën e prindit, mërzitjen e prindit, saqë I pranoi lutjen megjithëse fëmia ishte angazhuar në çfarë në një çështje adhurimi. Po nëse ne I mërzisim prindrit tanë për punë dynjaje, për punë kësaj bote, prindit thotë nuk duhet të thosh. Duhet të jetosh me mua këtu. Për shembull, nuk do të shkosh në Gjermani, siç e kanë dëshirë shumë. Absolutisht, nëse ai nuk don, sepse ka fëmijët vetëm për shembull, atë ka ai ka gjithë jetën e vet. Ndërkohë që kushtet janë dhe mundësitë janë, ndërkohë që ai thotë unë do të dua të iki për një jetë më të mirë për shembull. Ndërkohë që jeta më e mirë është kur je me prindrit, sepse aty është xheneti, aty është kënaqësia e Zotit. Pra, po themi, nëse duaja e prindit u pranua kundër fëmijës, ndërkohë që fëmia ishte I angazhuar me një punë që ka të bëjë në fund fare me Zotin, një adhurim. Po nëse mërzitja apo hidhrimi I prindëve ndodh për diçka tjetër, absolutisht lutja është edhe më e pranueshme. Pjesa tjetër që ne duhet shohim është kujdesi që duhet tregojnë prindrit. Të mos duke qenë në mërzitje. Prindrit kanë një pozitë shumë të madhe tek Zoti, një vend shumë veçantë tek Zoti. Duaja e prindit thot pejgamberi alayhis salam nuk refuzohet. Në një hadith tjetër thot kujdes mos u lutni kundër fëmijëve tuaj, se mund të jetë një moment që Zoti I pranon lutjet. Pra ka momente në jetën tonë përditshme që Zoti hap derën e pranimit të çdo lutje. Dhe mund të jetë një moment që ti lutesh, mos e kthesh kokën, mos e prufsh kokën në shtëpi, siç mund të jetë në vdekje, ku dëgjon mos ta pafsh aftyrën. Dhe mund të jetë një moment që pranohet çdo lutje. Dhe pastaj pendohemi, na vjen keq pastaj të gjithëve pse u lutëm kështu. Thonin dietarët, nëse fëmia të mërzit për diçka, lutu për mirë. Për shembull, Allahu të uzoft. Zoti të bekoft të rbir, por nuk e bëre mirë kështu. Siç tregohet për shembull për njërin nga Imam të Qabes, tregohet që sa herë mërziste të jemën e vet, thoshte Allahu të boft Imam të Qabes. Sa herë që e mërziste nënën e vet, edhe nuk sillej mirë, thotë Zoti të boft Imam të Qabes, vetëm ai mund të rregulloj ty si njëri. Edhe ai shpreh imamëve të qabës sot. Pra kush ideja domethënë është që prindit duhet të jenë shumë kujdesshëm. Prindit duhet të kuptojnë pozitën që u ka falë imamit Zot. Për këtë arsye duhet të jenë shumë kujdesshëm. Ta shfrytëzojnë pastaj pozitivisht. Për mirë, ta shfrytëzojnë për mirë, le të luten për mirë, edhe kur ndonjëherë fëmijët I mërzisin se sa një lutje e cila ndoshta mund të pezulloj suksesin e fëmijës në dy botët, jo vetëm jetën e kësaj bote. Për këtë arsye domethënë prindit duhet të jetë shumë I kujdesshëm, duhet të jetë shumë I matur kur lutet. Sepse më të vërtet, domethënë, mund bëhet sebeb një lutje që fëmia domethënë ta psojë rënd. Urdhëro rasti I Xhurejxhit, I cili u përball, ky ishte më adhuruesi në popullin e tij, thot profeti alayhis salam, I njohur në popullin e tij si adhurues, domethënë ka ca njerëz që dallohen me disa gjëra, për shembull, ka njerëz që dallohen me bamirësinë, ka njerëz që dallohen me adhurimin, ka njerëz që dallohen, le të themi, me zanatet e tyre, dikush doktor, dikush është politikan. Ky ishte I dalluar në adhurim, domethënë fytyra e tij, me sa duket, s'kish parë ndonjëherë femër të përdal. Edhe Zoti I Madh e sprovoi që të përballet me një situatë të tillë apo me një rast të tillë. Pse? Sepse e la mas dore fjalën ose thirrjen e nënës. Pra ai thirrë, ajo I thirri, o Xhurejxh, dhe ky nuk e përgjigj, tha namazi apo nëna. Ndërkohë tek historia gjejmë dy herë rastin kur Allahu del në mbrojtje, po themi atyre të cilët ishin për padrejsinë, sa mund themi kështu. Edhe nënë si dori në mbrojtje, ja pranoi duan, sepse ajo ishte një drejtë e saj që djalit e përgjigje. Djalit I përgjigje dhe duhet ta shkëpuste namazin. Po ndërkohë dhe djalit I doli në mbrojtje në momentin kur po I bëhej padrejsi që u akuzua për imoralitet. Pra është një ligj I Zotit që ju del gjithmonë në mbrojtje atyre të cilët ju bëhet padrejsi, edhe pse ndoshta situata mund të ketë fazën e sprovës, do të thënë mund të zgjas pak padrejsi, apo përfundimi është që Allahu është në mbrojtje të atyre që bëhet padrejsi. Në përgjithësi e drejta nuk humb asnjëherë. E drejta mund të vonohet, e drejta mund të fshihet për një kohë, po do të vijë një moment që e vërteta dhe e drejta do të dalë. Në përgjithësi ligji I Zotit është që e drejta dhe e vërteta zbulohet çysh në jetën e kësaj bote. Kul gja el haku wa zahak el batil, thuaj, erdi e vërteta, u shfaq,
u deklarua e vërteta dhe u mbulua dhe u fshe e kota. Pra do të vi një moment, një ditë gjëra do të sqarohen, dhe në përgjithsi gjëra sqarohen këtu në jetën në kësaj bote, në përgjithsi. E drejta është diçka që, si më thënë, ka të bëjë direkt me Zotin e gjithësisë. Allahu nga emrat që ai posedon është i vërteti dhe i drejti. Kështu që është e pamundur që diçka që ka të bëjë me emrin e Zotit, i vërteti dhe i drejti të fshihet, sepse i drejti dhe i vërteti nuk e fshet vërtetën, do ta shfaqë. Kështu që është vërtet që njeriu mund të përjetojë momente sprove. Mund të përjetojë ndoshta edhe vuajtje, edhe si më thon, edhe dënim padrejtisht. Mirë po, Zoti i madh do ta nxjerrë vërtetën. Në këtë rast faktikisht Xhurejxhi nuk është se ju bën ndonjë padrejtësi. Pra Xhurejxhi mori atë që meritoi, sepse në të gjithë, domethënë lind pyetja tani. Xhurejxhi e dinte që duhet ndërprerë namazi kur thret nëna apo jo? Absolutisht. Sepse ky ligj është në të gjithë profetët. Pra nuk është një ligj islam ky që kur njëri është në një adhurim vullnetar dhe prindi kërkon prej tij diçka, duhet ta ndërpresë adhurimin vullnetar dhe të përgjigjë prindit. Ky është ligj tek gjithë profetët, pra nuk është diçka e re. Në të gjithë kohët kanë ndodhur. Sepse Xhurejxhi mos ta dinte një gjë të tillë, ose nëse Xhurejxhi do të mendonte se kjo nuk lejohet, nuk do të pranojë duaja nënës. Xhurejxhi e dinte, dhe argumenti që Xhurejxhi e dinte ishte në dilemë. Ta çfarë bëj, ta mbaroj apo ti përgjigjem nënës? Namazi apo nëna? Pra nuk është se Xhurejxhi nuk e dinte një gjë të tillë. Xhurejxhi e dinte që kur thret prindi duhet ndërprerë namazi. Për këtë arsye do u pranua duaja e nënës. Po njëkohësisht Zoti i Madh, domethënë, njeriu në pastër nuk e lën asnjëherë në balt. Vjen një moment aty ku ai ka më shumë nevojë për Zotin dhe për argumentat e Zotit dhe Zoti mund të bëjë përpara tij mrekulli, siç ndodhi me rastin e këtij fëmie i cili deklaroi se biri i kujt ishte në të vërtetë. Pra ishte biri i Bariut dhe jo biri i Xhurejxhit. Pra Zoti i Madh në të dyja rastet i dha gjithsecilit atë që meritonte dhe e vërteta dhe e drejta e Zotit shkojnë në vend. Si në rastin e nënës, që është obligim i fëmijës të përgjigjet prindit, po edhe në rastin e Xhurejxhit kur ajo u akuzua për një akuzë e cila ishte tej asaj që ishte lutur edhe më për të. Ema ishte lutur dhe kur u lut tha, Allahu të sprovoft që të përballesh me një femër të përdal. Si më thënë, dënim për të, përballesh me një femër të përdal, me sa duhet kësi ishe përball në njëherë, me një femër të përdal, sepse ishte përkushtuar vetëm në adhurim, gjithë jetën e kështë kaluar në adhurim. Dhe ka që ishte duaja nënës, pjesa tjetër, me fëmi, janë djalin e kam me dojnë. Ishte intrigë pastaj i morales. Kështë tepër, do më thënë, kështë që Zoti madh pranoj duan, që ishte përballja dhe i dha Xhurejxhit mrekullinë, që do të thotë Zoti robin e tij dhe adhuruesin dhe të përkushtuarin ndaj Zotit nuk e lën asnjëherë në balë. Dhe kur njeriu është i sinqert me Zotin, pavarësisht gafave që mund të bëjë, pavarësisht gabimeve që mund të bëjë, mirëpo kur është i pastër dhe i sinqert, Zoti vjen një moment që e nxjerr nga situata dhe tregon se si është e vërteta ose domethënë është në krah të tij dhe është në ndihmë të tij dhe bën mrekulli për të vërtetuar fjalën e tij apo të vërtetën e tij apo për ta çuar në vend drejtën e tij. Po të shkëputemi vetëm për pak momente dhe rikthehemi pas pak. Këndër miq, shihemi pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi sërish bisedës tonë në pjesën e dytë, miq, dhe hoxha i nderuar Ahmed Kalaja po shpjegon dobit dhe urësit e ngjarjes së një prej adhuruesve më të mëdhenj në historinë e njerëzimit që ishte Xhurejxhi. Por ju thatë që ishte adhurues dhe veçanërisht njëri që kishte raporte speciale me namazin, sa mund themi kështu. A do thotë kjo që edhe ne duhet të kushtojmë më tepër rëndësi ibadetit dhe veçanërisht namazit edhe përballë padrejtësive që na ndodhin, akuzave që na ndodhin në jetë, sepse nga një akuzë Zoti e nderoi. Pra, jo thjesht e tejkaloi padrejtësinë, po u kthye në njëri akoma më të nderuar dhe më të vlerësuar. Në adhurimet në përgjithësi dhe sekretet në adhurim që mund të ketë njeriu me Zotin e tij, patjetër që do japin efektin e tyre edhe në jetën e kësaj bote. Pra nuk është thjesht një shpërblim dhe një mirësi që njeriu arrin në botën tjetër, po Zoti i Madh e shpërblen njeriu edhe në jetën e kësaj bote për mirësitë që bën, për adhurimet që bën. Mirë po, më speciali dhe më i veçantë ndër të gjitha adhurimet është namazi i njeriu. Pse? Sepse namazi është takim special me Zotin.
Pra në momentin që njeriu lidhet në namaz dhe thot Allahu Ekber, ai ka filluar një komunikim të drejtë për drejtë me Zotin. Pra është një audiencë dyshe. I pari është Zoti dhe I dyti është njeriu që po flet dhe po komunikon me Zotin e tij. Dhe kjo gjë, domethënë absolutisht nuk mund t'i humbi njeriu. Për këtë arsye un them që rregullimi I namazit ton është sekret, jo vetëm për dal nga hallet, nga akuzat dhe që e drejta jonë të shkojnë në vend. Jo, rregullimi I namazit do të thotë rregullimi I jetës tonë përgjithësi, sepse profeti sallallahu alajhi wasallam e përngjasoi namazin një ditë me boshtin. Në momentin që është boshti, çdo gjë funksionon mirë. Në momentin që nuk është boshti ose boshti është I lëkundur ose boshti është I shtrembëruar ose I dobët, atëherë çdo gjë që ka të bëjë me këtë bosht ka tronditje dhe lëkundje. Pra, ne duhet rregullojmë punën me namazin tonë sepse është boshti dhe thelbi dhe esenca dhe dallimi dhe besa që ne kemi me Zotin. Dhe në momentin që ne punët me namazin I kemi mirë, do të thotë se kemi krijuar një raport shumë të mirë me Zotin. Dhe kur ke një raport shumë të mirë me Zotin, pavarësisht se të sprovon, ama I do të jetë mbrojtës jytë më I mirë. Pavarësisht se mund të kalosh një sfidë shumë të fortë, Zoti do të japi ty edhe një ndihmë më të fortë se sa sfida që po kalon njeriu. Kështu që ky është një mesazh, do të them që të rregullojmë adhurimet tona, të bëjmë ashtu siç duhet, të jemi të përkushtuar gjatë adhurimeve në përgjithësi dhe sidomos në namazet tona në veçanti. Sepse një lutje që njeriu e bën namaz, një dua që njeriu mund ta bëjë në sejdën e tij, mund të jetë shkak dhe sebeb që njeriu mos shojë asnjë të keqje, asnjë të kësaj bote, asnjë të botës tjetër. Kështu që do të thonë një namaz I mirë do të thotë një sukses I madh në raportet tona me Zotin. Dhe në momentin që ti ke punën të mirë me Zotin, ti je I sigurt se Zoti nuk do të tradhtojë dhe Zoti kur nuk do të lejë mas dore. Ndërkohë, jeta po themi e xhurish ishte fokusuar nëse mund ta kuptojmë kështu te kjo kasollja. Dhe dikush më ta marrë si mesazh që largimi nga problematika dhe shoqërisë të bën një adhurues të madh. A është ky një mesazh I keq kuptuar? A është kjo, po themi, një lloj shmangje e problematikave, sfidave që njeriu duhet të përballet me përditshmërinë e tij, apo kështu është natyra e adhuruesve? Shqipsi është puna. Njeriu në raport me shoqërinë ka dy momente. Momenti I parë ku ai nuk mund të bëj asgjë në shoqëri. Dhe shoqëria, domethënë sistemi në Shqip ka marr fund. Dhe nuk ka më premisa për të rregulluar. A situata juridikisht ishte një shoqëri jo normale, si më themi, kështu, një shoqëri degraduar. Atëherë në këtë rast njeriu mund të shkëputet për adhurim. Nuk po flasim për juridikisht, po flasim si ligj. Si ligj, njeriu mund të shkëputet nga shoqëria, madje obligohet të shkëputet nga shoqëria, atëherë kur shoqëria nëse do dominon e keqja. Dominon e keqja dhe nuk ka hapësirë për të ndryshuar për mirë. Në këtë rast veprohet ai hadithi që tha profeti Islam, merr një tuv dele dhe shkon mal. Ruaj fen tënde aty me bagtitë tua derisa të vi vdekja. Ama në qofë se në shoqëri ka hapësira për ndryshim dhe ka mundësi për rregullim dhe ka mundësi për përmirësim, në këtë rast muslimanit I obligohet që të rinë shoqëri, të përmirësojë dhe të rregullojë. Siç tha profeti sallallahu alajhi wasallam, një musliman dhe një besimtar I cili aneksohet, shkëputet, veçohet nga njerëzit dhe një besimtar I cili rrin me njerëzit, përzihet me njerëzit, I pari nuk vuan dhe nuk ka sprova se është shkëput nga njerëzit, siç tham shembull atij që mori një tuf dele dhe ikun mal, ndërsa I dyti tha sprovohet dhe vuan për njerëzve, tek Zoti I dyti është më I mirë se sa I pari. Pra një besimtar I cili rrin me njerëzit, përzihet me njerëzit, vuan dhe duron sprovat që I vijnë për njerëzve, është më I mirë dhe më I dashur tek Zoti se sa një besimtar I cili shkëputet për njerëzve dhe nuk ka sprova dhe nuk ka vuajtje për njerëzve. Pra është ajo që ne e themi gjithmonë. Ka salih edhe muslih. Ka njëri të mirë, ka dhe përmirësues. I mirë është e lehtë në qenë, përmirësues është I vështirë. Për këtë arsye profetët, kur flasin për misionin e tyre në Kur'an, çfarë thanë? In uridu illa al-islaha mastata'at. Unë dua të përmirësoj gjendjen. Pra profetët nuk kanë ardhur për të rregulluar veten e tyre, po kanë ardhur për të përmirësuar gjendjen e popujve. Edhe I miri, nëse I miri do të arratiset, nëse I miri do të ikin, nëse I miri do të largohet, atë çfarë mbetet për popullin? Ne kemi shembullin më të bukur rastin e Junusit alayhis salam. E ftoi popullin Islam si përgjigjen. E ftoi popullin Islam nuk I përgjigjen. E ftoi popullin Islam nuk I përgjigjen. I thoshte ore përgjigjun se jam I dërguar I Zotit si përgjigjeshin. I kërkonin mrekulli, u ajepte mrekullit. Prap nuk I përgjigjeshin. Vetëm Junusi ishte besimtar në popullin e tij. Asnjë nuk I përgjigj askush. Dhe ju tha,
se Zoti i tha, nëse ju nuk përgjigjeni, do t'ju vi dënimi i Zotit. Ata edhe më shumë u tallën edhe e vunë lojë. Dhe filluan, Junusi si profet, filloi të shifte shenjat e para të dënimit të Zotit. Junusi alajhissalam çfarë bëri? U largua nga populli i tij. Mirë po nuk mori miratimin e Zotit. Dhe pastaj dim se çfarë ka ndodhur me Junusin alajhissalam. Pra, pse? Sepse ai u largua pa i dhënë Zoti okejin. Domethënë ti nuk mund të largohesh nga një popull vetëm se nëse ke argument fort, sepse Zoti do të pyesë, thotë pse nuk shndrove për të rregulluar njerëzit, për të përmirësuar, ajsa ke mundësi. Pra, me qenë i mirë është e lehtë, po me qenë përmirësues dhe rregullues është e vështirë. Atëherë edhe pozicioni i besimtarit, domethënë, nëse ai ka mundësi të përmirësojë dhe të rregullojë, atëherë duhet të qëndrojë edhe nëse sprovohet edhe nëse ka vuajtje. Pse? Se këto vuajtje dhe këto sprova në një moment mund të shërbejnë për reklamimin e të vërtetës tij. Ashtu siç ndodh me të kotën, sa herë e kota është bërë objekt bisede dhe është reklamuar vetëm se është përfolur, vetëm se le të themi është ka vuajtur ose është dhunuar dhe ka pas njerëz nga shoqëria që janë bërë me të kotën vetëm për faktin se pse duhet dhunohen këta njerëz, pse duhet diskriminohen këta njerëz. E njëjta gjë është edhe me të vërtetën. Pra nëse dikush diskriminohet, dhunohet dhe vuan për shkak të vërtetës, pavarësisht vuajtjeve personale që ai ka, mirë po faktikisht reklamohet e vërteta. Dhe njerëzit fillojnë të diskutojnë për të vërtetën dhe ka njerëz cilët do të bëhen krah i të vërtetës, edhe pse ndoshta nuk janë fare me të vërtetën, siç ndodhi me Hamzain, radiallahu anhu, i cili kur i thanë që Ebu Xheli dhe ata kokat dhe paria kurejshite po ofendojnë dhe po shajnë birin e xhaxhait tënd, ai shkoi dhe e goditi Ebu Xhelin. Ndoshta ka qenë hera e parë që Ebu Xheli në syt njerëzve merrte goditje nga njëri si Hamzai. Ebu Xheli çohet, i mërzit, çohet, i nevrikosur, po edhe i habitur. Po, çfarë ndodhi? Po ti çpate, si më thon. Tha si ti tha ofendon atë dhe un jam në fenë ti. Hamzai nuk ishte as pak në fenë mua. Pastaj shkoi dhe deklaroi shahadetin tek profeti alayhis salatu selam. Pra, e përfolmja e të mirës, vuajtja që po kalonte e mira, që ishte rasti i profetit alayhis salam dhe ato sahabët, cilët ata sahabët cilët kishin pranuar Islamin, u bë sebeb që dikush t'i dilte mbrojtje. Dhe nuk janë parë muslimanët më të krenuar në kohën e Mekës sa në dy raste. Rasti kur Omeri u bë musliman dhe rasti i Omerit, kështu ka ndodhur, njëta gjë. Dikush vuajti që Omeri u bë musliman. Edhe rasti i Hamzait. Nga këtu pastaj filloi. Pra çdo situatë pastaj ka dhe urtësitë e veta dhe dobitë e veta. Kështu që pra ideja kush është më e mira për ne? Më e mira për ne është të jetojmë në vendin tonë. Po, njëri mund të shkëputet për një kohë të caktuar, mund të shkojë në umre për ta për të qenë i qetë. Mund dalim me familjen e tij një javë, dy javë që të jetë i qetë në adhurim, nuk përbën asnjë lloj problemi. Mirë, po që njeriu domethënë të shkëputet se ndihet më mirë edhe në shtëpinë tënde, ti mund të jesh shumë mirë natën. Se ti thu ka zhurmë në qytetin natën, adhuron Zotin në qetësi. Ka shtëpi në tokë që me lajket i njohin për shkak të adhurimit që bëhet në tokë, për shkak Kur'anit që lexohet në tokë, për shkak të adhurimit të madh që bëjnë njerëzit. Dhe kur vdesin këta njerëz, me lajket, domethënë e humbin shenjën, domethënë nga që nuk ka më njerëz që e bëjnë të njëjtin adhurim, humb ajo drita e Zotit në këtë shtëpi. Kështu që ne mund ta bëjmë këtë gjë në shtëpia tona. Pastaj mos flasim për një shoqëri si kjo, e cila domethënë ka qenë një shoqëri shumë më primitive, situata kuptohet që ka qenë shumë e thjeshtë, merr mend Xhureji nuk ndërtoi një shtëpi, një vil në mal, po ndërtoi një kacolle, pra bëhet fjalë për një shoqëri e cila është shumë primitive, thënë. Nuk ishte në kushtet tona siç jemi ne sot. Se ndoshta njeriu në kohën e Xhurexhit po të kishte një kacoll mes qytetit për t'u fal, edhe zhurma do t'i vinin e tjerë e tjerë, po sot ke të gjitha kushtet, ti ke të gjitha mundësitë. Pra nuk mund të bëhet analogji, kjo ishte ideja. E kuptoj. Ndërkohë një mesazh e marrim dhe nga gruaja morale dhe populli që e pasoi atë. Pra jo çdo fjalë dhe jo çdo akuzë duhet të marr si e drejtë dhe e vërtetë, sepse pavarësisht se shitet si e vërtetë, se duket si e vërtetë. Pavarësisht se si mund të montohet ose mund të fabrikohet. Pikërisht, domethënë njerëzit e besuan fillimisht të grua sepse ajo nxori fëmijën e vet dhe bëri një dëshmi kështu publike. A do thotë kjo se duhet tregojmë të kujdesshëm dhe jo gjithmonë të marrim të mirëqen akuzat që mund të dalin her pas. Një nga problemet më të mëdha, domethënë që vuan sot shoqëria në përgjithësi është marrja e lajmit pa qenë i sigurt për vërtetësinë e lajmit. Jo vetëm marrja e lajmit, po shpërndarja e lajmit, besimi i lajmit dhe, si më thënë, solidarizimi
me palën e cila loton apo bërtet apo ankohet. Dhe faktikisht Zoti këtë në Kur'an e ka dhënë si ultimatum. Ja ju alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. O ju që keni besuar, nëse ju vjen lajmi nga një burim jo I besueshëm, pa një burim I cili mund edhe mund, atëherë thot sigurohuni. Pa Zoti thot sigurohuni, pa jo çdo lajm, jo çdo kush që bërtet, jo çdo kush që ankohet dhe jo çdo kush që qan mund të jetë me të vërtetën. Sa herë ka ndodhur historia e Xhurexhit në jetën tonë? Njerëz të pafajshëm, njerëz të pastër janë akuzuar, janë baltosur dhe në fund fare është vërtetuar që nuk është e vërtet, ka qenë një trill. Unë një ditë zgjohem pikë mëngjesit dhe gjej në faqen e parë të gazetave Imami I rrugës Kavajës, emër tjetër, komplet, tjerë deri në fund. U çudita, u habita. Ora tash kush je këtu Imami I rrugës Kavajës? Dhe një pjesë pasaj që e kanë shpërndar duke besuar. Shpërndarja e ku dëgjon, u bë lajm. Ai pra ditë ishte lajm, pavarësisht se të nesëm në emision u tha, ose nuk e kemi thënë, po nuk kishin për qëllim imamin, po një besimtar. Pjesën e dytë nuk e përmendi më askush. Ndërkohë që pjesa e parë u bë lajm. Sa herë ka ndodhur kështu, domethënë, ky ishte një rast I thjesht nga shumë raste që mund të kemi përjetuar, që na janë kputur fjalët, dikush I ka shitur si të vërteta, si qëndrimet tonat, ndërkohë që absolutisht po ta shohësh ligjratën nga fillimi deri në fund, para mbrapa, si është trajtuar, këtë temë tjetër, këtë diskutim tjetër. Pra dua të them që njeriu duhet të jetë shumë I kujdesshëm dhe prej kësaj mund binë edhe muslimanët. Që do të thotë, I merret I kputet fjala apo fjalia dikujt që ndoshta edhe ka mund të ketë bër akuzat pa drejta ndaj islamit, ndaj muslimanëve të tjerë dhe dikush ja kput fjalën ndërkohë që ai mund të ketë thënë gjë tjetër, mund të ketë. Pra edhe ne mund të jemi viktimë e këtij problemi. Pra, duhet të jemi të kujdesshëm dhe se jo çdo kush që paraqet një lajm, ai lajm duhet besuar e jo më keq duhet shpërndar, sepse në momentin që shpërndahet, ti bësh pjesë e krimit. Profeti Alayhis salam ka thënë, kush e shpërndan diçka pa qenë I sigurt se është e vërtetë apo jo, ai tek Zoti konsiderohet gënjeshtar. Pra, edhe nëse lajmi është I vërtetë, po ti thjesht nuk je I sigurt, të erdhi lajmi dhe shpërndave. Vetëm se për shpërndarjen pa qenë I sigurt, ti futesh tek Zoti ndër gënjeshtarët. Pra njeriu konsiderohet tek Zoti gënjeshtar, por pse? Për guximin që pati për të shpërndar një lajm pa qenë I sigurt. Tek shumica e përdorës së rrjeteve sociale ky hadith është haruar me siguri sepse shpërndahen çdo ditë. Është opsioni aty shumë I kollajshëm. Shehur pafund lajmeve jo vetëm lokale, por edhe ndërkombëtare që nuk kemi as akses për të vërtetuar pastaj. Hoç Zoti shpëlft për gjithë shpjegimin e kësaj historie. Amin. Për miq, këto ishin minutat e emisionit sot, folëm për një adhurues dhe urtësitë që nxorëm nga kjo histori, mesazhet e tij. Kjo histori, ashtu siç Hoxha e përmendi, përditësohet vazhdimisht. Tregojmë të kujdesshëm ndaj akuzave, po tregojmë të kujdesshëm edhe nga të drejtat që kanë të tjerë, veçanërisht prindrit tanë. Zoti ju shpëlof që na ndoqët mirë takoshim. Selam aleikum. Mm-hmm.